Gjasa e deri tanishme është që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të shkohet me lista të hapura. Më shumë se vetë ndryshimi i sistemit nga i proporcional rajonal me lista të mbyllura në të hapura, analistët Ben Andoni dhe Roland Lami problemin e shohin te formula e propozuar. Flet për lista gjysma të hapura që lejojnë ngarim në një krah dhe korrigjim krah tjetër me një justifikim gjinor. Lista të hapur o janë të hapura, o nuk mund të jenë gjysmë të hapura. Gjithë ky diskurs i tyre është diskurs për të justifikuar fitoren apo humbjen, sepse ata vetë edhe mbas këtyre zgjedhjeve ata prapë do jenë kryetarë të partive respektive dhe kaq mjafton. Listat e hapura diktojnë ndalimin e koalicioneve parazgjedhore. Për këtë ndryshim që është në favor të Partisë Socialiste, Partia Demokratike nuk është pa faj. Për shkak të fuqisë shumë të madhe që ka në pushtetin lokal, zoti Rama është shumë i avantazhuar. Opozita ka bërë një gol në portën e saj të jashtëzakonshëm, duke i dhënë atij mundësi të pafundme. Kjo është lojë, topi është i imi, penaltin do ta gjuajë vetë. Në kuptim, vetë shumë pikpyetje, ecuria e reformës, legitimiteti këtyre zgjedhjeve dhe klima politike në vend. Përballë kundërshtisë së faktorit ndërkombëtar, opozitës jashtë parlamentit dhe për të qenë në rregull me marrëveshjen e 5 qershorit për kodin e ri elektoral, për Andonin dhe Lamin një skenar mund të jetë edhe referendumi. Dhe unë nuk e përjashtoj që kjo mund të jetë artifica që mund përdore Partia Socialiste. Duhet të bënin çmos që gjatë gjithë saj kohë të lehtësonin procesin e referendumeve. Populli duhet ta bënte atë. Dhe megjithëse ai vetë zoti Rama e ka thënë kohë më parë, edhe ai po qoftë zoti Basha nuk janë të interesuar atë. Më 30 korrik, në seancën e fundit parlamentare, është lënë votimi ndryshimeve në kushtetutë, që pas 12 vitesh do të prodhojë një sistem të ri zgjedhor. Deri më tani, kryeministri Edi Rama me deklaratat e tij nuk ka dhënë sinjale për të tërhequr, por nuk përjashtohet që ajo të ndodh. Ideja të shkon që është një hall të madh, ose është një lajthitje të madhe, ose është në degradim në kuptimin e të menduarit se si mund qeveriset në vazhdimsi. Jemi shumë të varur nga ecuria e pandemisë, se si do sillet ekonomia jonë, vetë zoti Rama të gjej një skuz shumë të këndshme për të larguar dhe për të lënë gjithë peshën e madhe të lëri opozitës. Megjithatë duket që opozita është ende pa përgatitur fare.